Në disa pjesë të Indis, ekonomia është shumë e varur nga qymyri. Venda se që jetojnë në qytetin lindor Jharia, në shtetin Jharkhand, thonë se nuk do të mund të mbijetonin dot pa të. Bura, gra dhe fëmijë të vegjël mbledhin me duar qymyrin e bollshëm. Anil Chauhan thotë se fiton rreth 50 rupi për një thes qymyri. Ai dhe gruaja e tij i përdorin parat për të dërguar 3 fëmijët e tyre në shkollë. Qymyri në Jharia është i lirë, sigurohet lehtë dhe mban gjallë më të varfrit e komunitetit. Qymyri është mënyra e vetme që mund të ushqej familjen time, për ndryshe do të vdisnim nga uria. E shihni si po jetojnë, në dimër pa rroba. Çfarë mund të bëjmë më parë nëse nuk kemi qymyr, t'i ushqej apo t'i mbaj grot? Në samitin e OKB-s për klimën në Glasgow të Skocisë, kryeministri indian Narendra Modi njoftoi se vendi i tij do të synojë të ulë çlirimin e gazeve që shkaktojnë efektin serë deri në vitin 2070. Objektivat afatshkurtër të Indisë për vitin 2030 përfshin rritjen e kapacitetit aktual të energjisë elektrike me lënd djegëse jo fosile në 500 gigawatt, përdorimin e energjisë së gjelbër për përmbushur gjysmën e nevojave të saj, dhe reduktimin e shlirimit karbonit me 45%. Por ka 27 milion indian pa qasje tek energjia elektrike në vend. India ka nevojë të ndërtoj rrugë dhe shtëpi, ndërsa nxehtësia ekstreme po rrit kërkesën për ajër të kondicionuar. Për të mërmbushur këto nevoja, India do të duhet të ndërtoj një sistem energjetik me përmasat e ati që mbulon gjithë bashkimin evropian. I pyetur për qymyrin, ministri indian i mbjedisit tha se vendi nuk ka plane të menjëhershme për ta hequr atë gradualisht.